Gjithçka filloi nga një ëndër. Junior Fest Albania 2024 po vjen. Pas një suksesi të padiskutueshëm vitin e kaluar, gjithçka po bëhet gati për një tjetër edicion, po aq të suksesshëm. Nëse edhe ti ëndërron këtë, je vetëm një hap larg. E ftuar në studion e RTS 24, drejtoresha artistike e Junior Fest, Migena Kraja, zbuloi disa prej risive dhe surprizave të këtij edicioni. Ajo që ne quajmë të reja apo risi janë pikërisht këngët, fëmijët vet, artistët të cilët ne duam t'i sjellim në mënyrën e tyre më të mirë, për të parë përtej, për të parë le të themi edhe atë që na sjell modelet që na sjell dhe Eurovisioni, patjetër, por duke qëndruar edhe tek tabani, edhe tek baza që ne kemi krijuar prej shumë vitesh në Junior Fest. Kraja tregoi edhe për interesin e lartë që kanë fëmijët të mbështetur nga prindërit, por edhe mësuesit për të bërë pjesë e Junior Fest. Po, nga vetë fëmijët, nga prindrit, të cilët janë shumë të interesuar që fëmijët e tyre të ngjiten në skenë për të plotësuar ato ëndrat apo dëshirat, sepse ata shikojnë edhe talentin e fëmijëve të tyre, së bashku dhe me mësuesit që i trajnojnë ata. Të gjithë artistët e vegjël, të cilët kanë dëshirë të bëhen pjesë e Junior Fest Albania 2024, duhet të dërgojnë materialin dhe dokumentacionin përkatës të këngëve të tyre në adresën juniorfest@rtsh.al deri në datën 31 gusht, ndërsa rregullat e aplikimit mund t'i gjeni edhe në faqen zyrtare rtsh.al. Ne prej disa javësh kemi nisur edhe lajmërimet në përmjet spoteve televizive, por njëkohësisht edhe në përmjet ati rritit që ne njohim, pra të kompozitorët dhe të krijuesit e tekst shkruesit që në njohim dhe kemi bashkëpunime prej disa vitesh, si në festivalin Junior, por edhe në festivalin e madhe radio televizione shqiptar. Spektakli i natës finale i Junior Fest Albania 2024 do të mbahet në datën 27 shtator. Nëzitoni, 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 Junior Fest ju pretë.